plekat shumë fërkime në mes të Kosovës dhe Shqipërisë, miljot. A është kjo një lloj dashnie kështu, e cila zakonisht në dashni ka edhe fërkime, ka edhe dashni, ka edhe puthje, ka edhe vërrejtje, ka edhe gjithçka. Kjo është jeta. Po ky Albin Kurti një herë tha që ose kryeministri i Kosovës tha më herë tha që Shqipëria me një farë forme nuk duhet me bo presion Kosovës, po duhet me bo presion Serbisë. Edhe të njëjtën kohë, po me dhe deklaratën e Tiranës, e cili tha që Kosova nuk ka nevojë me dhonë leksione, nështë ajnë një vetën pak ma superior. Kështu, a, në fakt është superior, ko gja shumë në Balkan, nuk e dija ka ndë një kryeministër, si Edi Rama, po flasë... Për gjatësin e në pushtetat? Për gjatësin e... A, gjatësin, kështu, po... Lartësin. Jo, lartësin, po, është edhe kjo këshia. A, këshia. Këshia në veri, e kemi edhe, edhe presidentin e Mali Zi, cili... Komendu që Edi Rama është jo. Me qatë. Në fakt, ka ma shumë dikem edhe nuk i di pse. Paske bu. Që këmë bu? Këve është takat? Om, falj, falj, po. Kështu më pëlqej, kemu këmë bimu. Këve është takat, sa e më në emision. Këmë harru, a me e karikën? Edhe ullë në pak pushoj. Se sot është e pramë dhe është një ditë e gjatë me shumë, shumë punë. Po, është është grumbullu stresi i krejt javës, por e të nësishme është që jemi mirë dhe jemi afer shikuzve dhe kemi një telefonues tash. Hajde, shumë. Kush po lajmërohet? A ka ik, i ra pishmanë. Hajde, a i ra pishmanë? I ra pishmanë, lodh pak. Se bre? Ska lidhja. Së bëni për pishmanë li? Lju ka argju bateria e telefonën përshë. Si dhe që tjetë telefonën prap tjetëri, ose aj? Alo? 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 Alo, alo? Na dështoj prap, wow. Kërëll. Që ka ndodhim? Mirë, është një pako e nimi të vëtë që do të alburojmë, ashtu si që do të hanë edhe të premte tjetër në këtë pjesë në diasporës, një pako që vlenë vetëm për diasporën dhe nuk funksionon asë në Kosovë, asë në Shqipëri, besa asë në Maqedoni, vetëm në diasporë, shu që nuk mundin i mja bodhurat kërkujt nga këtu që jeton Kosovë. E kemi tashmë? Po e kemi, hajde qojmë kënë e kemi në lidhje, edhe qojmë që cilat jenë mendimet e tëre, po besoj që një pjesë e madhe edhe e gundjën në të ndrej për që ato se. Përshëndetje, se për të pëngona. Për të kërseqe. Seriozisht, a mu s'pon pëngon. A e kemi, apo nuk e kemi telefonusin? Qka ka ndodhë më në kështu? Alo, po e kemi. E kemi, hajde. E kemi, e kemi. Ish me kamerë kësa ere? Me kamera. Që nga kamerën? Po, është kusht, me lëshu kamerën. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve. Kush telefonon, Milot, apo dëgjon? Jo. Ok, regjia du të me intervenu në mënyrë që me dëgju dhe Miloti, sepse apo dëgjoj vetëm unë. Kush telefonon dhe nga cili vend? Sadiku prej Belgjika. O, që kemi? O, si e një Belgjika. Mu do kështë ta një ufta zoni, por nuk isha shumë e sigurët. Ke hup? Ke hup kejtë. Aha. Pak, kom qenë pak pushim e, vala, që më ko knena që një dy javë. A erë dhe knena, a ke diku tjetër? Honën vi kësmet në Kosovë. Hajde, për hajrë. Okej. Për hajrë, për hajrë, hajde të presim këtu, më sarë kemi me dollë me pi kafen, më adhën nalt atje. Edhe gungjën e thirem, në tret, ka një kafet mirë, një mazite, edhe... Brek gjillet. Edhe kemi kohën e mirë, për besaj. Tema është kjo, fërkimet mes Kosovës edhe Shqipënisë. Disa thojnë që intencionet më të nalta, deri më tani që kanë qenë, po besaj që kësila intencionet kemi po edhe gjatë kohës ishë kryeministri Sali Berisha, me udhëhecësit e kohës, raportet nështë shumë të mira jo me Hashim Thaqen edhe me gjithka tjetër, po qysh e sheti? One, me qenë se politiken e për cili shumë, po nuk jam i rështu në i parti politike, po këm qef mi ponë shqiptarët si do mos të bashkun, jo veç na në Kosovë, po edhe me Shqiprinë, këtë ka janë venet shqiptare, se jena matë fort, normal. Kjo dikujna i konvenon edhe kërejt njerës të shtetet tjera që si adojnë të mire në Kosovës edhe Shqipërisë,
qështu kanë qef me na edhe jenë mundu edhe me shekuj për para gjatë historisë me na bon pike 5 që shtoj në na populli, se që shtoj jena ma të dopt. Po du me të pytë në vendin ku jetën. Po. Ka shumë organizata qëftë formune prej viteve të 10-a, 90-a, shëqëri të themi ashtu bashkadetarve tonë. Relacionet që shënë, a ka në komunitetin e juj, a ka Shqiptarë Shqipnisë, Shqiptarë Kosovës, cilë të rrinë bashkë, shëshnohen bashkë, apo edhe këtu jenë ndasit saj përket themi ashtu sociale? Këtu, po me ndonë këtu Kosovarë me të Shqipërisë, ose malit zirë. Po që ashtu, një farë, lidhje se kur ka dhe aty një fa lidhje nërman që raportet jenë edhe matë mirë edhe në shtetë, po kur nuk ka edhe një relacion shumë mirë mes të me ashtu bashkadhetarëve të cilët jetojnë njashtë, e që i dhëtë ka njëherë me qenë në komunitet me full, me bisedu, me shtjelu gjona, me marë iniciativa për e atje. Fatë mirësisht, këtu është kejtë e kunder ta, do me thonë, veç kërë e njën dikan duke fullë Shqipë gjuën tane, me njëherë është ai socializimi edhe bashkëpunimi edhe respekti, pa morë parasysh, tek ma vonë, do me thonë gjatë bisedes, e pytë ose të pytë për i cilit vend je, a shtu është bashkëpunimi edhe respekti i ta në visëv shqiptare në për krejt malzi Macedoni, Shqipni, s'ka lugin, nuk ka jeti e kështu. Këtu në, unë e sa ku mujtë me po që të vite nuk egziston kjo ndamje e përqarje këtu. Shumë e mirë, shumë e lezeshme, faleminderit shumë që u inkuadruve edhe të falë anena, s'pë di me kënë kime orë me gjithë familjen, a jo, me fmi, me kejtë. Jo, janë shkollë fmijave që kam punë, pak punë një avë ditë dherin fundjave që jam anenaj, e shihemi kismet. Po më doge... Falinderit. Po më doge... Në sa të të plani, a shihemi aty e ta një mramje në alta, së vedi që kuj... Veq, shkrujem Facebook edhe mirën vesh, në ismë stanin. Në alëcina që një 7 vjetë ati në alëcina. A s'ka që janë dërë trektore, e kemi lonë para 7 vjetëve. Veç mune me shku të Qandra. Të doja se. Masat të shveç në teras, po mduket, janë masat strikte ati, janë ora policorë. Të doja se, ka e honi a mort, nuk e di ku onë, se kështë planifiku një në për ditve, e ka shkrua i modë, e ka thonë shiko me rokë, kështu që e gjemë një ko pak matë mirë. Falimderit shumë. Falimderit për shëndesim. Nuk e dija, kini fitu ma herë, që lutë më sullar gohë, një mitë vë? A ki fitu një mitë vë? Jo, s'kom fitu, a kom qenë telefonu si parë, alo. Po, telefonu si parë, kështu që më sarëm e nga dërgu edhe adresën, numën e telefonit, edhe këtë dhonën atë. Vesh, doshta me ju mi adhon dikujna, kujna dëshironi, sepse une e kam të pagu me të krejt programet e... Oke, falimderit shumë, shumë. Falimderit shumë. E qojna dytit. Po, hajde të përshëndesim shumë edhe kaloni mirë. Tung. Mirë, po e fresim telefonusin e dytë, a i do t'jetë fituës i pakos një mitë vë, kuptohet nëse në vini fitu ma herët. Hajde, qëjmë, a kemi diku prej Australisë, prej bashkë kisha posë, qef me Suedisë e kemi duket Australisë. Australisë, a kemi posë? Australisë, po, kemi posë Australisë, po përdu në qëfëse kemi të Australisë, bashkë kisha folë edhe për Berishën, për futbolistin, gollashënuesi më i mirë në histori të Australisë, ka nëshkru me Prishtinën, edhe e përdu me ditë edhe qysh kanë shkrujt mediat atje, është rikëty në qytetin e ti, në Prishtinë. Mire, kemi tash më një nga Suedia, nëse nuk gabon me dhonë dhe kolegët e mi nga regjia. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje dhe ju, vetë në studio. Kusht telefonon? Përshëndetje shumë. Murat Nimoni, nga Mitrovica, po me banim Suedia. Suedia. Normal, ju Vushtria, Suedia, Mitrovica, Nena, Skenderoj, ju pëmdo këtë e kene për cilë një tjetër zingjir. A është ashtë? Qështë është, po... Veç ka s'po bëni ju mirë, qyteti Vushtrës, më ka dojlë me mas pak të të vakcinum.
Jo. O. Mos më thuaj. O, ti çe? Ti zhbrash tom? Njëri këtu i vështres edhe të nditën, tu ka shky goja se 12 vaksinon. Po un çe pash në media para disa ditëve ka qenë qyteti me mas pak të infektuar. Po, para ka bërë. Duhet me pyet ministrin Vitia, nuk dim na pra dosen. Jo Vitia, po çe gungja këtë vikend kemi po në përvështre atje. Tu lëbu. Tu lëbu. Me një vaksinë. Mirë, pikthehemi temës, zotëria Faqe. Aki kamera jo. Është në Mitrovica aktualisht, por që jeton. Hajde më lëshu kamerën. Në Suedi, kamerën veç është duke bogati me lëshu. Mirë, çka mendoni për këto fërkimet që kemi kohëve të fundit mes të Kosovës edhe të Shqipërisë? Kërë pajtu? Sa po menojmë që pedojnë njëni tjetërin vesh kur po na dalin na i takim Balkanopën ose diçka e tillë edhe po prishëm, a? Alla im kujtohet një thonje e ndjerit Ademi Kullov si kur tha, e, tha, unë duj ty, ti duj vetën, tha balë mo. Edhe unë e po të thomë një të vërtet. Ska njeri i Shqipëris që ka arë si u di që nuk e këmë një muaj. Edhe nuk ka prej ty në për posë dy vlazër dibrës, në të tonë jëmë zhgënyën ta. Se? Pa të ke funit, nëjse s'po hifër në detoje se... Jo. Qëtë, kërka thonë, ai, përthy në arti një veti, shqiptarë jemë na, shqiptarë ata, po... E thërstë. Dhe me thonë... Kanë tratu gjithë herë, kanë tratu gjithë herë. Dhe me thonë, a i e zhgënyën me ta? Shumë, jo pak për shumë. Në qëfar aspekte, qëfar probleme ose biznes apo... Problemi është, spari kanë kërku vend banim, jo këmë gjithë, une si dërzanë që shtojmë të natje, edhe në fund kanë ikë pe pagu, u dhashtë une me pagu, kanë ikë për Shqipëri, punën jo këmë gjithë, natë firmën të një shqiptarë, ku kanë pënue, i kanë vjellë makinat për punë, dërtimi, kërejtë, shka ka, e kanë bleni makinë, kanë ikë për Shqipëri. A është desh me pagute? Jo, për atë të puna jo, po unë e këmë pagu vetëm qirane, ty në që kanë ikë për pagu. Oke, oke. Po besej që këtu nuk mund, nuk dhëtë me përfshi gjithë. Raste individuale, që ndodhë që edhe na dikujim, o menaj, na. Jo, jo, unë të thashë në fillim, unë e këtu në Suedi, gjithë njënë që kom një mu, jëmë da i rgënyum, për posë dë vetë, që në konë dë vlazën, me ta jëmë da mirë, me ta jëmë kazu korekt, edhe, se jo, nuk flasë për në përgjësi kështu. Nuk mundem me gjithë. Këto tash këto fërkimet mes politikës, po më dohet. Tashte këj gati dhe këj pak ma i shkurti. Valahin, a i gati, që të thomë, e kom një tropojan këto, edhe shumë zihë me ta politikë. Njeri ma anti-shqiptarë, se a i gati, që i përmenti, e për di fjallën për kënë kemë, nuk ka në ruzullin të kësorë. Po ve shqiptarë për votojnë? Po, valam. Jo, me votu për votojnë, ati pse votojnë? Që shqiptarë e shqipnisë për me keqarë, dhe thëmë, ju konvenon krimi, ju konvenon korupcioni. Kjo është, jo në përgjësi kështë në tërsi, po i ka bon pun, pi vjedh votat, pi i blen votat, pi kërcënon njerës, normal që voton, fiton. Po, hajde po flasim këne, se neve na përket ma shumë e folë për Kosovën, se sa për Shqipërinë. E këne? Që mështë im detajve se nuk i dim na jetën, që është funksionon ma mirë se Shqipërinë. E këne, këj tjetëri? Këj tjetëri duhet me lonë me provu, që që kanë e provu ata sa vjetë. Ama, qërë e tashti? 20 vjetë rrugova, 20 vjetë Hashimi, 20 vjetë Albini. Jo, jo, 20 vjetë, nga që përkët. Ka dole, ka dole, unë i bula 60 vjetë, shkë jetë. Po, mi latë shuj se i ka dola pi studios. Dole më penzion. I pa përsëritur. Kësh? Dhe nuk tinë si rrugova. Amo, Albin Kurti, që shë ka gjithë me Vjosa Osmanin, e ka gjithë lugë, lëmpsh.
tash i merr kohët e këtë sot e rregullon pak gjendjen. Është vërtet? Disa të fillat. Ne e kemi plëna, faleminderit shumë. Faleminderit që u inkuadruat. A ke fitu Nimi TV? Jo, s'ka fitu. S'ke fitu? Sot? Nimi TV, pakon? Ke fitu në herë, s'ke fitu kur? Jo, më shpër herë parë. A di çka bën? Masi si të më qëjtë lidhjen, në shkru në adresën Suedi, numën e telefonit, e-mail adresën, informata... Bazike, amrin, bjamrin, po. Edhe ke fitu pako 3 mujdet faljas, Nimi TV, që mëni me napon diaspor, atje pa kur farë probleme. Faleminderit shumë, kaloni bukur. Faleminderit për juve. Shiheme, faleminderit. Më vjen mirë që ju dëgjum, kjo ishte e rapor me këtë shikus. Tonk, tonk. Qa, qa, kalon mirë. Mirë, linja tashmë veç është e hapur për një tjetër mendim dhe një tjetër telefonuës. Milo do ta kemi edhe një vajzë që po ashtu jeton diaspor. Ajde. Agnesa. Po, Agnesa, do tash kështë u lenjë. Agnesën, ku do ta kontaktojmë? Viber. Mirë, me njerë, pra si të mbyllim linjën me telefonusit të të lidhemi me një tjetër vajzën nga diaspora, që njerë zakonisht shumë punëtore, edhe po ma mërmendje që kemi me dëgju zonin e soj akoma dhe ma shpesh në një tarë në shkurëtër. Alo, përshëndetje. Se kemi... Alo. Alo. Alo, alo, alo. Alo, alo, që shumë një kongë? Këtë, përko, jam. Mi kam su miri e bra dy kongë. A, ku dole me miri e në, që së për të regërë? Po, që të në studio e kom posë. A, këshë dole. Pëllu, jash për bëjse. E më tha zamër, tha, si nuk telefonon kërkosh, tha dhe me të bu alo, alo, tha veçknoj atë kongën, alo, alo, alo. Ty të kërkojat, po më doket kjo është konga, që ma kam su miria. Kështu që po filloj me praktiku ndër një. Oke, oke. Alo, përshëndetje. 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 Kush telefonon? Kush në telefon? Shefqeti nga Suedia. O, qka u bomere me Suedi ku këtë qusët herët, po më doket. Na jem punëtor shumë. Shumë, edhe ka njerë e keni një... Sa, a është kjo kua kur... Gjëtër sabah, ndëqysh... Ndëqysh djeli shkën ka nora 10, 11 natës. Jo, djeli këtu të nabesh, ja ka fillu, ka pak për me dorë. Ka u fillu, ora 10. Dere nësa ka djeli? Djeli ka allë, ta shumë bartë. Ka dere në mbromja është të mbromja. 6, 7. 6, 7. Bura, ja ka njës bura tje, se ka Finland e ja kesh njës, ka Suedia jo. Po, po, ka rushët e borda, po, ka rushët. Ka rushët. A ko, deshta me dhe ta ko shumë marusha shqiptare atje, po. Po, ko. Ko, marusha shqiptare, a? Marusha shqiptare, ko atje. E, qyshe shek këtë fërkimet me së arushës shqiptare dhe asaj kosovare? O, përbe zotit, se nuk po di që me thonë. Po, athire te, dush me di që me thonë. Isha pak edhe unë një përshim, Shqipëri isha një dyovdet. Jo pak po bëllë. Dyovdet, përshim. Na këna arru, kërë këna po. Këna shkejt. Pak. Përbe zotit, na gjithmonë, gjithmonë shamë në kena luftu për Shqipërinë, gjithmonë në këna dashte. A i doj ma shumë na ata, a ata neve? O, na shumë. Ata shamë për Kosovarë, ishin shumë dhe mëndë, që zdi që qamë me tonë. Nuk puna dëshin, si dojmë na ju. Qyshe vrejtete? Për vrejta se gjdo që dashër shamën gjdo restoran ose gjdo shqitore ose gjdo supermarket shkëshmi e dishin me njerën, a jeti Kosovar? Ashtë po Kosovarën, pëse tha? Edhe dhe më honë një pritjen, më honë kur për pritje dhe më honë për Kosovarën. Vesh të regëm a qmimet ati kanë rritë? Si? Qmimet, a ki pagu ma shumë a ju? Po, vëllohë, kë këm pagu që asë vetë nuk e di që shë. Dë me thonë, ti kanë rritë qmimet në dyqanë, si e hi? Besan që edhe në shumë, dë më honë edhe në...
E që unë e kom krejt mendim tjetër. I vërreshin këtë Pepe, a dhe shumë shumica si Pepe i vërreshin Kosovartë shumë. Vë, për Zotin, unë e kom këtë. Unë që 21 vjetë që janë nina, kush një fjolës ma tha të keqe? Jo, qërë edhe unë shamu njëri shamu, ku të thët një fjolës keqe, tash që të thënë aja fjolë po pëllurë, tash njëri nuk mundët me konë të shamu të bona, edhe unë i keqë, po ju. Por dhe më thonë që më honë një pritjet mirë shamu për Kosovartë, ata vlëzre të unë tash që i kemi. Edhe motra. Shumica, unë nuk pi përzi gjitha. Jaz, bënë me përzi këtë. Bova kja ki qëllu me na ideal 3, 16-17 vjetë, tjertë kanë ikë në diaspor për një jetë matë mirë. Ose ka qenë dikush që t'ka lakmu, t'ka gjelëzu pak. Kështu ndodhe dhe në Kosovë, jo veçande. Një dhe më shumica, jeve që adin shambull, si kam dëgjuar unë shambull, që adin shumica në Kosovartë, gjoja që nuk dim për asgjë dhe nuk jem të më tafë si kur Shqiptarë, si kur Shqiptarë nga Shqipëria. Na qalojmë paka komunikimi. Po, jo dhe nga lifestyle, po flasë ndër vite, Milo, sepse jo ta shkove të fundi që për 5 vjetë ka ndryshu Shqipëria. Njëri e pita në rrugë, thash, parli, thash, a ka thash të të nëjë farmaci? Farmaci thash se edhe paku uftofa edhe paku helmova ushqimi atjeri, dhe më honë, nuk më pëlqej ushqimi fërë. Ashtë e marrë do të bërë, në të marrë, thash, më parli, thash, ku ko këtu, thash, ofër, thash, isha ndurës. Thash, ku ko, thash, ofër, tu, thash, farmaci. Kur në plakja, thash, a i thë Kosovar, thash, po, Kosovar. E, këtu, thash, nuk shkrymë, thash, amë dhe banatore për farmaci, po. Unë, thash, të pyta, thash, që për farmaci, thash, të mu mësëm. Jo, thash, këtu, thash, shkrymë, thash, amë dhe ato, jo, banatore për farmaci. Ti marrëshin të liga, që me të thonë? Mësë hezita me shku, këna që apet... Mësë shku më në Durrës, del dika tjetër, vizitu Vlorën pak, Sarandën... Dhe pej Durrësit, se keni vendet mira. Pa, shumë vendet bukrat të Shqipërisë. Se unisa edhe me aeroplan pej Tiranës, unisa. E ki pas ma ofër, po. Mirë, falim deri shumë që u inkuatruat. Shqiemi në komunikime tjera. Tung, tung. Jemi shumë ofër, po një kostesht nuk nëgjojmë, ofër dhe ljargë, as pak, tash është realitet, Milosë, përse po du me japë mendim personal. Mësë të harrojmë që si vjetë, ka posë që ishan Prizren gjatë filimit javës, edhe posh u takuam me disa personat të cilët majnë hostele. Edhe numri majnë madhë i turistëve gjatë këti vitit, përshka në shtadhe pandemis, ka qenë turist ose shqiptar të Shqipëris të cilët kanë fjetë në qytetin e Prizrenit. Qëse dil një ditën e djele në qytetin e Prishtines, në disa prej pikave të Prishtines, atëre kene me mujtë me ose kene me vrej që ka turist të cilët e vizitojnë këtë pjesën e një bornit ose rëinat, edhe pse është në gjendje të mërshme, kjo është edhe një thirrje për komunën e Prishtines që jo vetëm... Mu harëm fezën me regullu. Jo vetëm harëm fezën me regullu. Po të njëjtën ku, disa prej këtyre pikave të cilat jenë kryesore, le t'i pastrujnë ato gjome me grafita të cilat jenë, është të të mërshme, dhe me thonë gjendja, qush është në disa prej pikave të cilat du të mi vizitu. Njëjtën ku, po i shumë që ka shumë njës të cilat Shqipërisë jenë të shku edhe nga ona rrugovës, qofë në buge, po ashtu është destinacioni kryesore është prevala. Po mirë ma në fondë, se vishna jemi të shku atje, dhe faktikisht edhe mediat e Kosovës, të fillu pre emisioni tonë të mëngjesit, atë shumë kemi kontribu në promovimin e gjdo cepit të Shqipërisë, sa që nuk ma mërmendja që një emision atje ka kontribu, sa kemi kontribu në. Kadal kadale, ndresin edhe këto punë, fillojnë vizitat, qka duhet na, normal që duhet me pas një aferë shumë atë mirë këtu. Ata kanë detën, e kanë ofertën shumë mirë, e ki zodën, e ki të nasë. Janë të e botë mirë kove të fundit, ka pa, më starojmë që na e kemi malin, edhe mali du të me ofru shumë a shumë, se sa një shtëpi vikendit, të la kushton një natë 250 euro. E si do mos me qëllu i Shqipnis, ti marrin edhe 3-400, në namje. Ku?
Brzovica. A, Brzovica, po, Brzovica, flak është. Po, ti marrin 2-300 euro, vesh në që se je i Shqipnis, djegen. Nuk e di se si jam i Shqipnis. E di unë. Nuk jam djeg, alo, në... Djegen i me të lypin pare shumë. A kemi dikën? Nuk e di, do shta... Ajde, a kemi? E kemi, dikën zga bëj është nga Zvitra. Ajde, Zvitra. Përshëndetje. E ka ndru, vetën, përshëndetje. Sjeni. Mirë fam dhe ju, sinaj një mirë. Mirë fam derit, me kom përflasim? Përflasim me Petritin nga Zvitra. E, Petritësie, mirë je? Mirë fam dhe, shumë mirë. Më falë një kamerës në hapi se jam në punë. Ok. Ma vetëm dashtë tja të përshëndesa dhe të marë pjesë në misionin juaj. Falim dhe shumë, përgadi shumë. Për cjellë gjitha detë, jeni shumë të bukër. Falim dhe shumë. Temën po besoj që e dënë, kështu që një mendim të ndin. Për temën shumë interesante është, edhe shumë aktuale, me të thënë drejten është pak dhimbje madhe si folët shqiptarët me veti kështu, po unë politikën e Edi Ramës, atë shku një farë politike e ka afatgjate dhe në kohën e thacit, o konë punë e më mjë në kurtin, me Ramën, atë ashtë, jëmë përëzit e shka punë, se shka o nuk e di. Afatgjate, qështë po menon këtë politikën e Edi Ramës, afatgjate, po mundohet me i kalu këtu problemet e Balkanit që gjatë gjithë kohës me pas urrejtje dhe gjithë shka tjetër, po mundohet me te i kalu këto, me u shëndru një farloj kosmopolitanin, personit cili ma shumë evropian të në. Ndryshe, nuk jam politikan, a për të jak jam, që Edi Rama është të punuen i gjithanshën, jo vështë një për Shqipërinë, po këshirë për këtë Shqiptarinë. Në përgjësi, jo vërë nëshë për Kosovën, Shqipërinë, Malinezi, po në qëta shqiptarët ku janë, aji ku më nëtë me më nëtë, diqka, është në mund përqenë diplomati fortë. Në qëka e vërën këto, dhe të inkuadrimin ose kyqen, sepse shpesherë, nështë ta kjo pjesa kënena ndijet pak ma inferiore, kush është Edi Rama me fullë për neve, aji thëtë, kush është, kush jënë këta me fullë për neve. Unë për e thamë kështu, në shqiptarët një njëri që ka punon shumë edhe me vizion të fort, me vizion të lartë, pak egoista, fanatika. Që kjo është probleme, se ka dhe shqiptarë të mirë shumë në Kosovë edhe në Shqipëri në përgjësi. Amo është pak problem se në mëngën e afar dituria, e afar respektin dërësjarë në njërësorë. Që me butash? Po shpesojmë edhe na që ko me urugullu gjonat edhe kanë me rao pak në binara. Shpesojmë. Për shqiptarët është koha e shqiptarëve. Po është besën a jetupi, a jetupi duhana? A po, valla. E që shëzire po për duhana, e në punë. U dojnë jashtë. Qa të si ka që shonë kamerë. Desha a jetu ongër mulla, a jetu përbi të mdohënë. Ma mirë me ongër mulla. Ha mulla. Zvitra, përshëndesim shumë, se kena mu lidhe dhe me Gjermani. Me njëherë, pas teje. Oshku a shqiptarët të ardhen. Po, që shumë, falim deri shumë shqipë.